Si rezultati i takimit të, të pesë përfaqësuesve ndërkombëtar që zhvillua në Kosovë dhe Serbi më 21 tetor dhe shkëmbimeve që ata kanë patur me palët, Bashkimi Evropian tha se ka paraqitur një propozim modern evropian për asociacionin e komunave me shumicë serbe në Kosovë. Unioni u shpresë pret që palët të ndërmarrin veprimet e shpejta për normalizimin e raporteve. Këto deklarata i bëri zëdhënës i bashkimit e Europian, Peter Stano, i cili konfirmoj se bloku kaftuar në Bruxelles të ejnëte më 26 të orë, kërë ministrin e Kosovës Albin Kurti dhe presidentin e Serbis Aleksandr Vucic, ku do të mbajtë samiti i bashkimit e Europian. Diskutimet e të dërguarit të posaqëm të bashkimit e Europian për dialogu në Kosovë-Sërbi, Miroslav Lejqak, jatë fundjavës në Beograd dhe Prishtin, ishin të fokusuara në zbatimin e aneksit të ohrit. Nuk ka ndonjë një qëllim që a i të zvëndsojt. U diskutuan propozime dhe ide të ndryshme, disa me shkrim, dhe këto diskutime do të vazhdojnë. Kjo po ashtu përfshin dhe një propozim modern e Europian për statusin e asociacionit komunave me shumit serbe. Si pas zëdhënsit Peter Stano, priten hapa të shpejt të palve që të dëshmojnë se janë të përkushtuar për të vazhduar procesin e normalizimit, duke përmbushur obligimet e tyre përkatse nga marveshja për rrugën drejt normalizimit të raporteve, si dhe të gjitha marveshjeve nga e kaluara, pa vonesa dhe pa parakushte. Me herët, lidhë me qfar pritet, presidenti Sërbis Aleksandr Vucic ka thënë se qëlimi i vetëm i përndimit është njoja e pavarsis Kosovës nga Sërbia, dhe se takimi ti me Big Five, ishte i vështirë për të dhe se nuk mund jep të jepte më shumë holësi. Natyrisht, gjithë shkaret Kosovës është te e dhe vështirë për ne. Njerëzit mendojnë se kjo është vetëm për shkak të bajnskës, por nuk është ashtu. Për ne ishte e të mërshme në aspektin taktik dhe përdoj pasojat saktuara, por nuk kuptimin strategjik, qëlimi i vetëm i tyre është që ne t'a anjojmë Kosovën. Besoj se në periudhën e ardhshme do të gjem një rrugë nga kriza. Serbia i ka mohuar akuzat e Kosovës se ishte ajo që tentoi të aneksojë veriun e Kosovës, kur një grup serb është armatosur, sulmuan policinë e Kosovës më 24 shtator në fshatin Banjës të Zveçanit, duke vrarë shterin afrim Bunjaku.